Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve. Në studio vazhdoj të jem me kolegun Edvin Paruca. Mirëmbrëma Paruca. Ola mirëmbrëma, jemi me Ola Brukën në studio, ndër të tjerë do të ndjetë. Edhe pse kanë kaluar mbi 22 muaj nga shpallja fituese e grupimit të 3 kompanive Labo Pharma, Exal BM dhe Laboratory Solution, ende nuk është firmosur kontrata me qeverinë. Në buxhetin e këtij viti parashikohet dhënia e 8 milionë eurove. Megjithëse fituesit endes kanë nisur të bëjnë as investimin më të vogël, por përgatisin t'ia kalojnë koncesionin ose pjesë të tij një tjetër kompanie. Deputeti i opozitës Agron Sheha i zbuloi se edhe rruga Orikum Dukat është dhënë me koncesion. Në mbledhjen e Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese, ai tha se 70 milionë euro do t'jepen për 16 kilometër rrugë dhe qeveria do të ketë mundësi të vjedhë përsëri. Inspektori policisë në Malsinë e Madhe Berhan Bajrakurti është vënë në pranga pas publikimit të një videoje ku ai bën veprime të turpshme dhe ja dërgon një vajzë të mitur. Gjykata pranon kërkesën e saj Mirta Heri dhe i la fat prokurorisë datën 10 mars për të mbyllur hetimet ndaj tij. Ish-ministri cilësoi këtë një fitore, duke shtuar se maratonës akuzave skandaloze ndaj tij po i vjen fundi. Një mjek roje është dhunuar dje në krye të detyrës në repartjen e infektivit nga një person që pretendonte se i afërmi nuk po merrte shërbimin e duhur. Ngjarjen e rëndë dënoi shoqata e mjekëve infeksionistë QSUT dhe Ministria Manastirliu. Dështoi tentativa e emisionit Lejene për të pajtuar familja Ngjonaj nga Puka me pensionistin italian që i vrau djalin pasi ky i fundit i kishte hyrë në shtëpi për të vjedhur. Gazetarët akuan baban e viktimës, i cili kërkon para ose jetën e gjaksit. Një vizite e planifikuar e generalit amerikan të gardës kombëtare të Iowas Timothy Orr në Prishtinë me rastin e përvjetorit të 11 të pavarësisë është anulluar për shkak të tarifave të Kosovës ndaj prodhimeve serbe dhe refuzimit të qeverisë për heqjen e tyre. Në Shtetet e Bashkuara rrezikohet sërish të mbyllja e qeverisë sepse Trump nuk ka arritur ende marrëveshje me Kongresin për murin ndarës me Meksikën. Ishin këto titujt kryesor, vjojmë më tej me edicionin qendror të lajmeve. Edhe pse kanë kaluar mbi 22 muaj nga shpallja fituese e grupimit të 3 kompanive Labo Pharma, Exal BM dhe Laboratory Solution, ende nuk është firmosur kontrata me qeverinë. Në buxhetin e këtij viti parashikohet dhënia e 8 milionë eurove, megjithëse fituesit ende s'ka nisur të bëjnë as investimin më të vogël, por përgatisin t'ia kalojnë koncesionin ose pjesë të tij një tjetër kompani. I reklamuar nga qeveria si një ndër koncesionet më të suksesshme në shëndetësi, partneriteti publik-privat në fushën e laboratorëve spitalor ka mbetur në vend numëro, ende pa nisur. Ligjërisht PPP-ja e laboratorëve duhet kishte nisur të vijë në zbatim që pas shpalljes së fituesit në 24 prill 2017, por në kontrast me rastet e tjera të kësaj natyre, kanë kaluar 22 muaj dhe koncesionin e ka mbuluar misteri që përforcohet pasi në lojë janë 100 milion euro. Çuditshëm qeveria për të dytin vit alokon mbi 8 milion euro që çoi përpara këtë koncesion. Vjet ky fond u doq në kushtet e mungesës së kontratës, çka hedh hije të forta dyshimi për kundravajtje ligjore gjatë procesit apo pas shpalljes së fituesit. Dyshimet amplifikohen edhe më shumë nisur nga heshtja e qeverisë dhe e Ministrisë së Linjës. Burime të besueshme pohojnë për News24 se ekziston një marrëveshje e fshehtë për shitjen e aksioneve të paketës koncesionare tek një kompani tjetër. Të njëjtat burime konfirmojnë se transaksioni financiar do të ndodh pasi të jetë firmosur kontrata mes bashkimit të 3 kompanive fituese, Labo Pharma, Exalab dhe Laboratory Solution dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Nga sa projektohet, kemi të bëjmë me të njëjtin skenar si në koncesionet e mëhershme në shëndetësi, që kanë ndryshuar pronar pa nisur ende aktivitetin. Të paktën kështu ka ndodhur me koncesionin e check-upit, si dhe me shërbimin e hemodializës. Gara e hapur 2 vjet më parë shkaktoi reagime të forta si nga opozita dhe grupimi i punonjësve në laboratorët aktualisht shtetëror në të gjithë vendin. Opozita pretendoi se gjithë kostoja vjetore për menaxhimin e 18 laboratorëve shtetëror në 18 spitale të vendit ishte 1 milion euro, ndërsa referuar koncesionit, qeveria do t'i paguajë çdo vit mbi 8 milion euro kompanisë fituese.
Deputeti e opozitës Agron Sheha i zbuloi se edhe rruga Aurikum Dukat është dhënë me koncesion. Në mbledhjen e Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese, ai tha se 70 milion euro do t'jepen për 16 kilometër rrugë dhe qeveria do të ketë mundësi të vjedhë përsëri. Nisma e qeverisë për ndalimin e koncesioneve të pakërkuara në infrastrukturë duke filluar që nga një korriku i këtij viti, sipas Partisë Demokratike fshe pas një tjetër koncesion, atë të rrugës Aurikum Dukat. Sipas deputetit demokrat Agron Shehaj, do të jepen 70 milion euro për 16 kilometra rrugë. 70 milion euro për 16 kilometër. Kjo na bën të mendojmë që aty po vidhet e më gjigante, se kosto e kësaj rruge nuk mund të shkojë më shumë se 1 milion për kilometër. Do kishte një kost do kishte maksimumi, po flas maksimumi, se flasim për të njëjtë rrugë. Nuk po flasim për një rrugë me 4 kurse. Por demokratët në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese evidentuan edhe një tjetër nisëm ligjore që pritet të hyjë në fuqi. Sipas deputetit Flor Mima, qeveria tashmë ka gjetur një mekanizëm të ri për të vënë në shfrytëzim pasuritë shtetërore me anë të krijimit të korporatës së investimeve. Kjo korporatë do administrojë gjithë pasuritë e shqiptarëve, popullit shqiptar, jo të shtetit, të popullit, do bëj progurime jashtë rregullave të prokurimit publik. Do marrë ua jashtë rregullave të uamarrjes. Do shesi dhe tjetërsoj pronat shqiptarëve pa rregulla. Dhe sigurisht do hyjë në marrëveshje PPP. Pra këtë është fuqizoni sa për të thënë për të hedhur syve shqiptarëve dhe FMN-s dhe kush tjetër që ju kritikon. Ministria e Financave thotë se për projekt ligjin e ri të koncesioneve kanë marrë mendimet e ndërkombëtarëve. Jep Ministrisë së Financave dhe njëkohësisht autoriteteve kontraktuese detyrimin për të përfshirë në çdo moment Ministrinë Përgjithëse për Financat me qëllim që projekt ligji përcakton se pas datës 1 korrik 2019 nuk do të jetë më e mundur të propozohen nga sektori privat PPP në formën e propozimit të pakërkuar për ndërtimin, operimin, mirëmbajtjen në fushën e infrastrukturës. Të vetmet projekte të pakërkuara që do të pranohen janë ato në fushën e porteve, aeroporteve, prodhimit dhe shpërndarjes së energjisë elektrike si dhe gazit natyror. Ngjarja e Kavajës dhe reagimi i opinionit me sa duket ka ndikuar që viktimat e abuzimit seksual të mos tremben dhe të mos heshtin. Një grua ka denoncuar në polici inspektorin e policisë në Malsinë e Madhe Berhan Bayrakurti për ngacmim seksual të së bijës dhe ka bërë publike në media një video në të cilën ai prek organet intime dhe ja ka dërguar vajzës në celular. Pas publikimit të këtij skandali, policia u vënë në prag. Një vajzë 15 vjeçare ka rënë prej ngacmimit seksual nga një drejtues policie në Malsinë e Madhe. Vajza së bashku me prindrit ka bërë denoncimin në drejtorinë e policisë së Shkodrës për shefin e policisë Berhan Bayrakurti, ndërsa në media publikoi një video ku polici kryente veprime të pahishme dhe më pas ja kishte dërguar sëmiturës. Vetëm pak orë pas publikimit të videos, kolegët e vënë në prag nga policin abuzues. Ngjarja filloi disa ditë më parë kur vajza u provokua nga polici zonës së Gruemirës, i cili pas përfundimit të shkollës e ngacmonte në rrugë dhe e shqetësonte më pas në telefonin e saj. 15 vjeçare vendosi të ruajë videon përveçse ku shfaqej Bayrakurti që të faktoi denoncimin e saj. Me të mësuar ngjarjen, nëna e vajzës shkoi të denonconte rastin në komisariatin e Koplikut, por vetë i akuzuari kërcënoi denoncuesen dhe si pasojë procedimi nuk u regjistrua. Në këto kushte nëna vendosi të publikojë në mediat online videon që polici kishte dërguar së bijës në telefon. Ky është rasti i dytë pas ngjarjes së Kavajës, ngjarje që me sa duket ndihmoi viktimat e abuzimit të mos heshtin e të mos friksohen. Një rast i ngjashëm u bë publik pak ditë më parë edhe në Kosovë, ku një polic abuzoi seksualisht një të mitur, e cila u detyrua më pas të abortonte fëmijën. Një mjek roje është dhunuar dje në krye të detyrës në repartin e infektivit nga një person që pretendonte se i afërmi nuk po merrte shërbimin e duhur. Ngjarjen e rëndë dënoi shoqata e mjekëve profesionistë, Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza dhe Ministria Manastir Liu. Mesditën e së dielës, rreth orës 13:30, pranë shërbimit infektiv në QSUT, një 45 vjeçar i afërm i një pacienti ka sulmuar dhe dhunuar fizikisht mjeku në krye të detyrës. Mjeku GS është goditur me grusht nga i afërmi i pacientit, që kishte ardhur për të bërë një vaksinë. Dhunuesi pretendonte se i afërmi i tij nuk po merrte shërbimin e duhur mjekësor. I gjendur në dhunë në krye të detyrës, mjeku GS ka bërë një kallëzim në komisariatin numër 4. Shoqata shqiptare e infektivologjisë dënon këtë akt të paprecedent të dhune ndaj mjekut. Çdo sulm ndaj personelit mjekësor në kushtet e punës duhet trajtuar me seriozitetin më të madh.
Shoqata shqiptare e infektivologjisë ka nënshkruar edhe një peticion përmes së cilit i kërkon organeve kompetente të zbatimit të ligjit që të vënë para përgjegjësisë ligjore agresorin dhe dënimin e tij sipas kodit penal. Ata i drejtohen edhe administratës së QSUT-s që të bëjnë të mundur që personeli mjekësor i shërbimit infektiv dhe sidomos ai i urgjencës të kenë një ambient pune të qetë dhe të sigurt në mënyrë që të minimizohen akte të tilla. Ambienti i qetë dhe i sigurt do të thotë shtimi personelit që punon pranë urgjencës me mjek dhe infermier dhe sidomos atyre që merren me triazhin, sepse urgjenca e shërbimit infektiv, sidomos në periudha ngarkesash, siç është kjo e tanishmja e gripit, përballet me një numër shumë të madh dhe fluks të shtuar pacientësh që i kalon disa herë normat e punës. Aktin e rënd e ka dënuar Ministria e Shëndetësisë dhe Drejtoria e QSUT-s. Ministra Manastirliu kërkoi hetimin e rastit nga organet kompetente dhe bëri me dije se ka propozuar një ndryshim në kodin penal që kanosja për shkak të detyrës ndaj mjekëve të klasifikohet si vepër penale. Ministra e Shëndetësisë premtoi edhe nisjen e diskutimeve për gabimin mjekësor dhe mënyrën se si duhet trajtuar ai. Dënoi me forcë aktin e dhunimit të mjekut. Ne jemi në krah të personelit shëndetësor, mjek dhe infermier, jemi duke punuar çdo ditë për qytetarët, për të ofruar kujdes shëndetësor, për të transformuar spitalet, por nuk mund të lejojmë që mjekët të mos bëjnë detyrën e tyre dhe të kanosen dhe të goditen për shkak të detyrës. Regjimi i ri që ne do të vendosim është regjimi për vendosjen e orareve të vizitave në çdo pavion. E gjithë procedura është nën hetim nga prokuroria dhe inkurajoj organet e drejtësisë të zbardhin ngjarjen dhe të japin dënimin merituar. Faleminderit. Ndërkohë, Drejtoria e QSUT-s dënoi çdo akt dhune e agresioni ndaj mjekëve dhe personelit shëndetësor në tërësi, përgjatë ushtrimit të detyrës së tyre duke cilësuar të papranueshëm, bazuar në normat ligjore, etike e morale. QSUT ju bën thirrje organeve kompetente të zbardhin ngjarjen dhe autori të marrë dënimin e merituar. Në ditën botërore të të sëmurëve, imzot Angelo Masafra ju bëri thirrje mjekëve shqiptarë mos e braktisin vendin i shqetësuar për fatin e të sëmurëve. Arqipeshkvi Shkodrës tha se mjekët duhet të angazhohen për vendin e tyre ashtu si Skënderbeu, i cili luftoi deri në vdekje. Mjekët mos e largohen nga Shqipëria. Mos e mendojnë vetë për para. Se largojnë mjekët e më të mira nga Shqipëria për të shkuar të vende tjera e këtu ku shëmbetin për të na kuruar neve, për të na kuruar juve. Nuk është drejt. Është kjo thirrja që ju drejtoi mjekëve imzot Angelo Masafra gjatë meshës së shenjtë në katedralen Shën Shtiefni në Shkodër në ditën botërore të të sëmurëve. Largimet masive të mjekëve drejt vendeve europiane për një jetë dhe paga më të mira ka alarmuar edhe klerin katolik, i shqetësuar për fatin e të sëmurëve. Imzot Masafra ju bëri apel mjekëve të tregohen pak më human dhe të mos mendojnë vetëm për para. Shqipëria e shqiptarët mund të ndryshojë nëse bëhemi më human. E njeriu do të dallohet të jetë më human, veçanërisht kur kemi vujtjet. Kemi festuar viti i Skënderbeut, Gjergj Kastriota. Ai ka luftuar deri në vdekje. E sot lejmë ata të vdesin dhe shkojmë në vende për të qenë më rahat. Duhet që të angazhojmë më shumë, të duam më shumë vendin tonë, njerëzve tona për të dhënë kontributin tonë. Nuk është drejt, nuk është mirë që të gjithë lajmë duart e pastaj ata që vuajnë ku do të rrinë. Aktualisht në Spitalin Rajonal të Shkodrës nevoja për mjek specialistë është e madhe, pasi shumë janë larguar drejt shteteve të ndryshme, për shkak të kushteve më të mira dhe pagave më të larta. Gjykata pranon kërkesën e Sajmir Tahirit dhe i la afat prokurorisë datën 10 mars për të mbyllur hetimet ndaj tij. Ish-ministri e cilësoi këtë një fitore duke shtuar se maratonës akusave skandaloze ndaj tij po i vjen fundi. Ish-ministri Brendshëm Sajmir Tahiri, dyshuar për lidhje me grupin kriminal Habilaj, korri fitoren e radhës në përballjen me drejtësinë. Gjykata për krime të rënda urdhëroi këtë të hënë prokurorinë që brenda datës 10 mars të përfundojë hetimet dhe të japë zgjidhje çështjes Tahiri. Mua më duket që kësaj maratone po i vjen fundi, tani edhe për mua dhe për prokurorinë dhe për të gjithë fillon numërimi mbrapsht. Më 17 janar, prokuroria për krime të rënda i zgjati me 3 muaj afatet e hetimit për zyrtarin e lartë.
me argumentin se mbetej në pritje të letër porosive dërguar në Itali e Maltëzi. Përgjatë 2 seancave të zhvilluara me dyert të mbyllura, burimet thanë se ish ministri dhe mbrojtësi i tij ligjor Maksim Haxhiaj këngulën për shfuqizimin e vendimit, përderisa sipas tyre prokuroria ka patur kohën e nevojshme për të kryer të gjitha veprimet hetimore. Gjyqtarja Liliana Baku e pranoi pjesërisht kërkesën e ish ministrit, çka do thotë se brenda 30 ditëve prokurorët duhet të thonë fjalën e tyre, nëse do të ngrejnë akuzë zyrtare ndaj Sajmir Tahirit apo do ta pushojnë çështjen penale ndaj tij. Deri atëherë ish ministri i Brendshëm deklaroi se do të pres me durim, sepse siç tha për muaj të tërë ka mbajtur mbi kurriz akuzat pa drejta. Nga dyert e gjykatës për krime të rënda, ish zyrtari i lartë falenderoi të gjithë mbështetësit, por edhe ata që kanë qenë mosbesues ndaj tij, sepse siç tha, më kanë treguar se ja vlen gjithmonë të presësh për atë ditë kur vjen drejtësia. Ish ministri i Brendshëm, i cili po hetohet për trafikën ndërkombëtar droge, do të rikthehet te krimet e rënda për betejën finale me drejtësinë. Megjithatë, deri atëherë zgjodhi të mos i jepte përgjigje pyetjes nëse do t'i rikthehet politikës. A do u shohim sërish në politikë, zoti Tahiri? Ka kohë për të gjitha. Partia Demokratike ka paralajmëruar se Sajmir Tahiri do të shfaqsohet nga akuza për trafik droge dhe këtij skenari i SBU edhe vendimi i sotëm. Fillimisht, Edi Rama përdori parlamentin për të penguar hetimet e grupit prokurorëve duke mos dhënë autorizimin për arrestimin e ministrit të Brendshëm. Pastaj përdori Artamarkun për të shpërbërë grupin e prokurorëve. Tani Edi Rama po përdor gjykatën për të penguar vijimin e hetimeve. Vendimi i gjykatës për të penguar vijimin e plotë të hetimeve vjen pas kërcënimeve publike të pak kohë më parë të vetë Sajmir Tahirit. Vendimi i sotëm i gjykatës është një tjetër goditje e rëndë ndaj reformës në drejtësi. Taulant Balla dhe Shkëlzen Berisha janë përballur në gjykatën e Tiranës, ku shqyrtohet padia e ngritur nga ky i fundit në lidhje me deklarimet e Ballës për mospagim taksash. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste i ka bërë thirrje prokurorisë të mos pushojë çështjen në ngarkim të Sali Berishës, Shkëlzen Berishës dhe Ndue Kalaj për çështjen Çez. Një thirrje për prokurorin pati edhe Shkëlzen Berisha që kërkoi të hetohet Balla pasi në kohën kur akuzonte atë udhëtonte në makinë me trafikant droge. Përdor këtë moment për t'i bërë një thirrje prokurorisë që të vijojë hetimet dhe me shpresën e gjithë shqiptarëve që Prokuroria Speciale Antikorrupsion ngrihet së shpejti, le të jetë kjo një prej dosjeve që t'i vijë në dispozicion Prokurorisë Speciale Antikorrupsion, sepse është e turpshme që deri më sot, pas më shumë se le të themi 18 muajsh nga koha kur është bërë kallëzimi penal, nuk mund na thotë prokuroria që nuk gjejmë dot Nuen Nikalan, i cili kandidon në Kosovë për antar këshilli komunal në komunën e Prizrenit. Në dokumentacionin që i depozitova gjykatës dhe në pranit prokurorit, Shkëlzen Berisha, i biri Sali Berishës, ka marrë 200.000 euro. Tani gjeni arsyen se babai i jepte koncesionin, i biri merrte komisionin. I frikën reformës drejtësi dhe për shkak të afrimit të ditës gjykimit dhe ngritjes së Prokurorisë Speciale Antikorrupsion, thirrin protesta, e kanë shumë gabim. Rruga e drejtësisë re nuk mund ndërpritet as me protesta, as me bojkote, as me të qara, as me të bërtitura. Por është ironike, sepse pikërisht në periudhë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, udhëtonte me një trafikant droge në për rezorte, në për destinacione turistike të Europës, dhe nuk përfundon këtu. Ky trafikant droge, Edmond Bego, ka marrë pjesë në mënyrë të jashtëzakonshme, vetëm ka marrë pjesë në mënyrë të jashtëzakonshme në tendera të organizuara nga shteti, nga OSHE-ja, pikërisht nga pjesa e cilën zoti Ball hetonte, por ka fituar plot 6 milion euro nga këto institucione shtetërore. Jo vetëm i ka fituar, por i ka fituar duke mos pas të drejtë të marrë pjesë qoftë dhe në garë, sepse ka qenë dënuar për trafik droge. Por prokuroria nuk e heton, sepse është në presionin politik të mazharantës. Një lloj sikur se politika, prokuroria nuk e heton përse ai nuk paguan detyrimin që ka për shpifjen tjetër me vendim të apetit famës për erë.
Ministrja e Drejtësisë Tilda Gjona i kërkoi Këshillit të Lartë Gjyqësor procedimin disiplinor dhe ndëshkimin e 3 gjykatësve, të cilët votuan për të rrëzuar burgimin e përjetshëm për Dritan Dajtin. Presidenti Ilir Meta kërkoi nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Prokuroria e Përgjithshme hetim rreth këtij vendimi. Ministra e Drejtësisë Tilda Gjona i ka kërkuar zyrtarisht Këshillit të Lartë Gjyqësor nisjen e procedimit disiplinor dhe ndëshkimin e 3 gjyqtarëve, të cilët me votën e tyre bën të mundur rrëzimin e vendimit me burgim të përjetshëm për Dritan Dajtin, duke pranuar kërkesën për gjykim të shkurtuar. Janë drejtuar Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Inspektoratit me kërkesë zyrtare për fillimin e hetimit disiplinor dhe marrjen e vendimit të shkarkimit nga detyra ndaj gjyqtarëve të sipërpërmendur, si dhe kryerjen e një hetimi të thelluar administrativ për këtë dosje. Nga verifikimet e kryer deri tani rezulton se gjyqtarët e sipërpërmendur kanë pranuar një kërkesë për gjykim të shkurtuar në kushtet kur kjo kërkesë në gjykatën e shkallës së parë për krimet e rënda ishte paraqitur jashtë afateve të parashikuara nga ligji. Ndaj vendimit të apelit të krimeve të rënda reagoi edhe Presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili apeloi nisjen e hetimeve nga ana e institucioneve të drejtësisë. Mbështes fuqimisht reagimin edhe thirrjen e ambasadorit Bashkimit Evropian, zotit Soreka, që KLG dhe Prokuroria e Përgjithshme të vijnë në lëvizje për të vlerësuar dhe për të verifikuar dhe hetuar çështjen fjalë. Ndërkohë në një deklarat për mediat, kryetari i gjykatës së Vlorës, Skënder Haluci, dënoi ashpër vendimin për Dritan Dajtin. Këta gjyqtarë që morin vendime të tilla në këtë situatë hedhin tonelata balt mbi sistemin e drejtësisë. Janë ata gjyqtarë që e kanë ndarë mendjen dhe kanë firmosur deklaratat të tyre dorëheqjes dhe po punojnë si për ditën e fundit duke jo errur syt dhe duke mos pasur përgjegjësi përpara asgjë. Janë bën 297 seanca në gjykatën e shkallës parë për krime të rënda për këtë vendim. Dhe me një të rënd të lapsit janë bërë zero. Është tërheqë drejtësia shqiptare zvarr në këtë proces. Jeni dëshmitarë gjithë ne. Një ditë më parë reagoi dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, i cili theksoi se vendimi për zvoglimin e dënimit të pandehurit, të dënuar për vrasjen e 4 policëve, duhet vlerësuar urgjent nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Prokurori i Përgjithshëm. Kundër vendimit të apelit për krime të rënda që dënoi me 25 vjet Dritan Dajtin, doli edhe shoqata e punonjësve të policisë në lirim 2013. Në një deklaratë për median, ata thanë se ky vendim i dha një goditje policisë, e cila tashmë ndihet e kërcënuar. Vendimi i gjykatës së apelit të krimeve të rënda që dënoi me vetëm 25 vjet burg Dritan Dajtin, ndonse qelloi për vdekje 4 efektiv policie, solli edhe reagimin e shoqatës së punonjësve të policisë në lirim 2013. Në një deklarat për mediat, ata thanë se kjo është një vrasje e dytë për 4 punonjësit e policisë. Me këtë vendim, drejtësia kapur për së dyti i vra për së dyti 4 dëshmorët e Abdheut që ekzekutoi Dritan Dajti. Ky vendim dëshmoi qartazi jo vetëm kapjen e sistemit nga krimi, por mbi gjitha provon lidhjet e forta të sistemit drejtësisë me krimin organizuar. Sipas tyre, ky vendim i ka dhënë një goditje policisë e cila tashmë ndihet e kërcënuar. Është një goditje shumë e rëndë që jep organizatës policisë dhe gjithë punonjësve të saj, të cilët nga sot ndjehen më të kërcënuar se kurrë, më të braktisur, më të demotivuar në luftën ndaj krimit organizuar dhe të tradhtuar krejtësisht nga ata që duhet të garantonin jetën dhe aktivitetin e tyre. Vendimi i qeverisë hyr në fuqi prej datës 1 janar të këtij viti për të ndaluar importin e makinave mbi 10 vjet prodhim do të ridiskutohet në dëgjesa me tregtarët e makinave. Në takimin e platformës së bashkëqeverisjes, Rama tha se do të bëhet një ballafaqim me këto subjekte nga ku pritet që fitues të jenë të dyja palët. Në mbledhjen e përjavshme të bashkëqeverisjes, ku veçohen disa nga rastet e trajtuara nga platforma Shqipëria që duan.al, Kryeministri Rama zgjodhi t'u jap një përgjigje tregtarëve të makinave lidhur me vendimin që prej 1 janarit ndalon importimin e autoveturave me moshë më të madhe se 10 vjet. Rama tha se do të ketë dëgjesa për të shkuar drejt një vendimi të kënaqshëm për të dyja palët. I kam ndjekur me shumë vëmendje këto ankesa, ja kam përcjell si gjithmonë autoriteteve, ministres së infrastrukturës, drejtorit përgjithshëm të transportit, duke u nisur nga parimi që ne nuk i dim të gjitha dhe që
çdo vendim dhe çdo mas që ne marrim në të mirë të vendit, në të mirë të qytetarëve dhe në funksion të së ardhmes është e përmirësueshme, ja vlen që me këto subjekte të bëhet një ballafaqim dhe nga ballafaqimi të fitojnë të dyja palët. Brenda këtij mandati qeverisës, si kundër shpreh Rama, synohet të minimizohet adresimi në portale ankesave që lidhen me pronat. Ne kemi marrë zotimin që deri në fund mandatit dokumentat e pronësisë do të jenë një procedurë shumë e thjeshtë, e drejt për drejt, e digitalizuar. Një përgjigje Rama pati dhe për të gjithë skeptikët e portalit të bashkëqeverisjes. Është e habitshme që ata që i thonë vetes mendje të ndriçuara dhe e dinë vetëm për kokat mëdha, nuk kuptojnë themelore nga platforma. Nga Lushnja, Lulzim Bashe ka cilësuar javën që sapo kemi hyrë si shumë të rëndësishme, e ka kërkuar mbështetjen e banorëve për të çliruar vendin e qytetarëve, ekonominë, por edhe të ardhmen. Kreu i Selis Blu premtoi goditje të fortë për ata që ai cilëson oligark dhe mbështetje për fermerët shqiptar dhe prodhimet e tyre. Ndalesën e radhës Lulzim Basha e kishte në Lushnje, i shoqëruar nga deputeti Myslim Murrizi, lideri i opozitës, takoi dhe zhvilloi biseda me qytetarë dhe biznesmen të vegjël. Nuk jemi të varfër, jemi të vjedhur. Ju i mbyllni bizneset sepse taksat e rënda, çmimi i lartë i naftës, çmimi i lartë i energjisë shkojnë në xhepat e Edi Ramës dhe 5 oligarkëve. Me uljen e taksave, me uljen e naftës, me uljen e çmimit të energjisë, me rritjen e konsumit, ne do të mundsojmë që rreth parë biznesi i vogël të mos mbylli, po të hapi vende pune, dhe rreth dytë përmes biznesit të vogël të rritet konsumi. Teksa javën që sapo kemi nisur e cilësoi shumë të rëndësishme, ai nuk kurseu dhe një falënderim për qytetarët e Lushnjës. Faleminderit për këtë pritje të jashtëzakonshme, këtë pritje domethënëse për javën më vendimtare të këtij viti për Shqipërinë dhe shqiptarët. Nga Lushnja, Basha dha dhe një kërcënim të fortë për oligarkët. Do të japim fund çdo koncesioni dhe PPP-je nga i pari tek i fundit. Oligarkët do t'i zemsin në çark bashkë me politikanët e korruptuar që kanë vjedhur nga xhepat tuaj. Nuk do të ketë mëshirë për ta. Nuk do të ketë falje për ta. Nuk do të ketë paqe për ta. Do të ketë vetëm drejtësi dhe dorë të hekur të ligjit. Kreu i opozitës e cilësoi futjen e fermerëve në skemën e TVSH-s si një plan kriminal. Ai premtoi mbështetje për fermerët dhe taksa të larta për produktet që importohen nga jashtë. 100 milionë euro subvencione të drejt për drejta për produktet shqiptare, mbështetje me investime për infrastrukturën bujqësore dhe traun e doganes për çdo prodhim subvencionuar në mënyrë proporcionale tarif doganore. Duke folur për vendimin për dritandajtin, Basha e cilësoi atë si një vepër të Edi Ramës. Ky është modeli i Edi Ramës, i cili akoma nuk ka gjetur kohën të shqiptojë 2 fjalë: dritandajti dhe 4 policët e rënë në krye të detyrës. Sepse ajo që praktikisht është shfaqësimi i dritandajtit nuk është thjesht dhe vetëm vepër e disa gjyqtarëve të korruptuar skllëvër të Edi Ramës, ajo është vepër drejt për drejt e Edi Ramës. Kreu i Selis Blu foli dhe për skandalin ku një punonjës policie ngacmonte seksualisht një 15 vjeçare. Ai tha se policia në fjalë ishte përjashtuar nga strukturat e uniformave blu, por u rikthye në vitin 2013. Minatorët i lanë afat qeverisë 22 shkurtin si datën e fundit për të miratuar statusin. Në të kundërt paralajmërojnë se do të ngujohen në grevurie përpara kryeministrisë. Por sekretari i përgjithshëm i Federatës së Sindikatave të Industrisë u dha përgjigje minatorëve duke premtuar se statusi që premton zgjidhje për kërkesat e tyre do të kalojë shumë shpejt në parlament. Thonë se qeveria nuk e mbajti premtimin për miratimin e statusit të minatorit dhe kjo i ka nxjerrë sërish në protest punonjësit e nëntokës.
Ne u bom 28 vjetë gati që ne po protestojmë vetëm për të drejtat tona. Tani nuk kemi çfarë të presim më. Edi Ramës ja dham tepsin komplet. Tani çfarë presim gjë tjetër? Një pension që marr unë 120.000 lekë. Të revoltuar minatorët të mbledhur përpara kryeministrisë i lanë afat qeverisë deri në 22 shkurt të miratoj statusin. Në të kundërt paralajmërojnë se do të hyjnë në grevurie. Në qoftë nuk miratohet statusi minatorit, të jetën ditën më të parë të Parlamentit shqiptar, me 22 shkurt, që është dita minatore e Shqipërisë, të ngujohen të gjithë para kryeministrisë në grevurie dhe të vazhdojë derisa të zgjidhet problemi i statusit minator. Kjo është një tallje me shtresë më të bujtur të shqiptare. Unë jam dakord për të futur në grevën e urisë dhe biles këtu përpara kryeministrisë që ta shikojnë se ne nuk kërkojmë asnjë gjë më tepër, as lëmosh, as gjë. Ne duam djersën tonë. Ku ka vajtur djersat tonë që kemi punuar nga 20 vjet në përminier? Nga ana tjetër, sekretari i përgjithshëm i Federatës së Sindikatave të Punonjësve të Industrisë së Shqipërisë, Taf Koleci, premtoi se shumë shpejt në parlament do të mbërrit draft statusi minatorëve, teksa ftoi sindikatat dhe grupet e interesuara për të diskutuar mbi amendimet. Koleci tha se ky status ku përfshihet rroga dhe vjetërsia e punës do ju jap zgjidhje të gjitha kërkesave të minatorëve. Përfitojnë të gjithë ata minatorë të cilët kanë vjetërsi pune mbi 10 vjetë e 6 muaj, edhe ata që kanë 7 vjetë apo 6 vjetë do të përfitojnë vjetërsinë e punës në bazë të këtij projekt ligji që do dali tani. Në fund të këtij muaji besoj do të kalojmë qeveri, së shumë shpejt do punojmë me ritme të shpejta. Ftojmë të gjitha sindikatat tjera, të cilat kanë sjellur amendamentet e tyre që të vinë të ulemi në tryez dhe ti përfundojmë këta. Përveç vjetërsisë është paga, do të llogaritet edhe fasha e gjithë punonjësve që kanë dalë që para viteve 90 e deri tani. Edhe ata që kanë 2 vjet pa dalë në pension e përfitojnë. Protestat e minatorëve në të gjithë vendin për miratimin e statusit dhe përmirësimin e kushteve të punës kanë qenë të vazhdueshme. Në fund të vitit të kaluar ishin minatorët e Bulqizës, të cilët ju drejtuan me anë të një letre presidentit, kryeministrit dhe kreut të kuvendit, në të cilën shprehnin kërkesat e tyre. Komisioni Shëndetësisë është përfshirë në debate kur 2 qytetarë, të cilët ishin hequr nga lista e ndihmës ekonomike, u shfaqën papritur në sallë, ku ministri Aman Astirliu foli për skemën e ndihmës ekonomike. Seanca dëgjimore në Komisionin e Shëndetësisë me ministren Ogerta Aman Astirliu për skemën e re të ndihmës ekonomike. Përfundoi në një kakofoni të vërtet ku nuk merrej vesh thelbi debatit mes saj dhe deputetëve. Manastirliu e cilësoi sukses skemën e re dhe tha se qytetarët tashmë deklarojnë të vërtetën për ta përfituar, si dhe janë adresuar problematikat. Përdorimi i skemës ka rritur saktësinë e të dhënave edhe për një arsye, pasi me këtë vendimarrje të re dhe me këtë skemë të re, qytetarët, familjet duhet të deklarojnë të vërtetën, pasi vetë sistemi të nxjerr në mënyrë shumë të saktë të gjitha akte të cilat ti mund t'i kesh plotësuar gabim. Fill pas fjalës së ministres, 2 qytetarë nga Kamsa, të cilët ishin hequr nga ndihma ekonomike, u futën në sallë. Meqense ishin të paftuar për të folur në këtë komision, deputetët e maxhorancës reaguan menjëherë duke i thënë kryetarit Vasilit t'i largonte pasi po shkelej rregulloria. Ky fundi u kërkoi me mirësjellje të pranishmëve të largoheshin. Manastirliu shfrytëzoi këto pak momente të dëgjoj hallin e njërit prej tyre. Largimi i 2 qytetarëve nga salla u kthye në mollë sherrri mes deputetëve të maxhorancës dhe opozitës që i kishin ftuar. Kjo mbledhje nuk mund ta vazhdojmë më kështu se ka thënë një shkëlqje e rreth ligjore. Po ju them është e paprecedent. Ju keni më shumë se 10 vjet eksperiencë. Ju keni më shumë se 10 vjet. Nuk përballemi sot as me 2 qytetarë. Që hequr nga ora e parlamentare për të nga rruga. Ja parlamentare për faktorë pa të dhënë njerëzve. Edhe në komisionin. S'mund të vazhdojmë të komisionin. Për të vazhduar të takua. Ku do vazhdi? Po vjen këtu si 5 veta nga Kamsa juve dhe do
do dalin politikëve, po i se s'dalë që politikëve. Edhe ministria Manastirliu u përfshi në debat me deputeten e LSI-s Florida Kërpaçi. Këtu dy qytetarë dhe po shqiptoni si ministre ata të qytetarë do të ishin këtu. Studentët e drejtësisë nesër do t'i drejtohen auditorëve të këtij fakulteti për të zhvilluar rregullisht procesin mësimor pas 2 javësh proteste dhe nguimi. Dekani i Fakultetit të Juridikut Artan Hoxha ka pranuar kërkesat e adresuara nga studentët një ditë më parë dhe ditën e sotme rreth orës 20 pritet të lirohen ambientet e bllokuara. Fakulteti i Juridikut pritet që nesër të rinis procesin mësimor. Një ditë më parë, studentët e ngujuar i dërguan një shkres me 6 kërkesat e tyre dekanit të fakultetit, Artan Hoxha. Këtë të hënë, dekani ka pranuar kërkesat e tyre dhe u vendos që për fakultetin e drejtësisë të shtyhet me 2 javë sezoni i provimeve, si dhe të shtyhet deri më datë 18 afati për dorëzimin e dokumenteve për bursën. Ju dha garanci studentëve protestues që nuk do të ketë penalizime ndaj tyre. Përsa i përket kërkesës së studentëve për shfuqizimin e ligjit të arsimit të lartë, dekani ja ka përcjell këtë kërkesë Ministrisë së Arsimit. Gjithashtu do të ofrohen praktika në gjykata dhe burgje për studentët e drejtësisë. Ndërkohë, sot rreth orës 20 pritet që të lirohen ambientet e bllokuara të Fakultetit të Juridikut. Pedagogët të Universitetit të Tiranës ishin ftuar në Komisionin e Edukimit dhe Medias ku shpjeguan pse ishin kundër ligjit të arsimit lartë. Në komision ishin thirrur edhe Ministria e Arsimit dhe ai i brendshëm, por ata nuk u përgjigjën ftesës. Ligji për arsimin e lartë ka krijuar probleme në universitet. Ka ndarë disa VPM që jo vetëm që nuk që pezullojnë totalisht, jo vetëm autonominë e universitetit, por edhe liritë akademike. Studenti me ligjin e ri po kthehet në klient, diploma në mall dhe ky raport klientelizmi i shoqëruar kjo me pasigurinë financiare ku janë vendosur universitetet publike, cënon themel cilësinë e mësimdhënies dhe të kërkimit shkencor në universitetet publike. Kështu u shpreh në Komisionin e Edukimit dhe Medias pedagogu i gazetarisë Mark Marku, i cili së bashku me pedagogë të tjerë ishin thirrur në një seancë dëgjimore, ku ka shpjeguar se pse pedagogët mbështesin studentët. Asamblet e pedagogëve kanë arritur në përfundimin se ligji i arsimit të lartë ka akumuluar probleme. Mendoj që Universiteti Publik është në prag të shkatrimit dhe nëse vazhdohet kështu do ketë ditë edhe më të këqija, me presion, me sharje, me fushata denigruese mund që përkohësisht të zgjidhet problemi. Ne ju bëjmë thirrje që para sa keni mundësi, sepse normalisht ne dim po themi se çfarë funksione ka një komision parlamentar, por para sa keni mundësi të krijoni premisa për një ndryshim. Në seancë dëgjimore ishin thirrur edhe Ministria e Arsimit Besa Shahini dhe Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj për të raportuar lidhur me ndërhyrjen e policisë në ambientet e universiteteve. 2 ministrat nuk ju përgjigjën ftesës, çka ka sjellë edhe irritimin e kryetares së komisionit Albana Vokshi, e cila kërkoi ndërhyrjen e kryeparlamentarit Gramoz Ruçi për të siguruar pjesëmarrjen e ministrave në komisionet parlamentare. Majoranca dhe opozita kanë votuar në unanimitet ratifikimin e protokollit të antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO. Deputetët votuan pro në Komisionin e Ligjeve dhe atë të Sigurisë. Megjithatë, opozita nuk hoqi dorë nga mesazhi politik kundër qeverisë. Kemi shqyrtimin dhe miratimin e projektligjit. Për çështjet e interesave madhore gjeopolitike rajonale, majoranca dhe opozita shqiptare bashkohen në kuvend. Komisioni i Ligjeve unanimisht ratifikoi protokollin e Traktatit të Antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO. Pro me unanimitet, kundër s'ka, abstenim s'ka, miratohet dhe në tërësi projektligji për ratifikimin e protokollit të Traktatit të Atlantikut Verior për adherimin e Republikës Maqedonisë Veriut. Në emër të qeverisë, vendesministre e jashtme Artemis Dralo theksoi rëndësinë e bashkimit të vendit fqinj në Aleancën e Atlantikut të Veriut. Republika e Maqedonisë së Veriut ka bërë një rrugë relativisht të gjatë drejt antarësimit në NATO, përpjekjet institucionale të kësaj republike për të arritur antarësimin në NATO kanë filluar qysh me antarësimin në nismën e partneritetit për paqe në vitin 95. Nëpërmjet këtij ratifikimi, Republika e Shqipërisë bëhet ndër vendet e para të aleancës, e cila shprehet pozitivisht për antarësimin e Republikës së Maqedonisë së Veriut në NATO.
por opozita nuk nguroi të jepte mesazhin e saj politik, duke ripërsëritur akuzat ndaj qeverisë. Populli është në rrugë, shqiptarët po protestojnë kundër kësaj qeverie, pikërisht që Shqipëria, antare tashmë e NATO-s për 10 vitesh, të mos ta bëjë veten që ta nxjerrin nga dritarja nga NATO. Për antarësimi të Maqedonisë së Veriut në NATO votua unanimisht edhe në Komisionin Parlamentar të Sigurisë. Për aderimin e Republikës Maqedonisë së Veriut, kush është dakord në këtë projekt ligjshkolek? Po, faleminderit, kundër abstenime nuk ka. Pas mbështetjes në komisionet parlamentare, qëndrimi përfundimtar i Shqipërisë do të vendoset në seancën parlamentare të Saintes, ku gjatë votimit për ratifikimin e marrëveshjes do të jetë i pranishëm edhe kryetari i Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, Telat Xhaferi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur shpërndarjen e fondeve partive politike pjesëmarrëse në zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Në total, nga buxheti i shtetit janë 190 milion lekë, ku pjesën më të madhe e marrin dy partitë kryesore politike, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, përkatësisht 86 dhe 82.8 milion lekë. Ndërkohë, LSI si forca e tretë politike do të përfitojë mbi 27 milion lekë, për të ndjekur më pas nga PDU me 10 milion, Socialdemokratët me rreth 7 milion lekë. Partitë politike bazuar në kodin zgjedhor përfitojnë financa nga taksa paguesit për zhvillimin e fushatës zgjedhore. Dy shqiptar kanë humbur jetën në Bruksel, si pasojë një zjarri që përfshiu banesën ku jetonin. Gjëra ka ndodhur ditën e premte, ndërsa zëdhënësi i zjarfikësve konfirmoi këtë të hënë se viktimat janë me origjinë shqiptare. Shkak i zjarrit që përfshiu banesën ende nuk dihet, ndërsa vijnë hetimet nga autoritetet belge. Viktimat janë Pelivan Hysaj, 24 vjeç nga Berati, dhe Venedik Pirushi, 23 vjeç nga Durrësi. Familjarët e tyre kanë bërë apel për ndihmë për të sjellë në Shqipëri trupat e pajet. Ndërkohë në duart e popullsisë ka ende armë, zjarri dhe municione të grabitura në vitin 1997. Dukuria e trafikut të tyre është prezent, por përveç dërgimit të armëve në vende të tjera në territor, futen armë nga Maqedonia, Kosova e Malizi. Sipas studimit të Ministrisë së Brendshme, trafiku i armëve bëhet kryesisht në rrugë toksore nga persona 16 deri 45 vjeç. Trafiku i armëve është një fenomen ende prezent në Shqipëri. Të dhënat e Ministrisë së Brendshme tregojnë se ky trafik kryesisht bëhet në mënyrë toksore nga persona 16 deri 45 vjeç, ndërkohë që sasia që kalohet është e limituar. Sipas strategjisë për kontrollin e armëve të vogla, të lehta, municioneve dhe eksplozivëve, trafikantët e armëve të zjarrit përdorin kufirin toksor të gjelbër, duke i fshehur në automjete, autobus, kamion, vetura ose i transportojnë në trup, duke kaluar kufirin në mënyrë të paligjshme. Nga rastet e hetuara është konstatuar se trafikimi i armëve të zjarrit bëhet në sasi të vogla, nga 1 deri në 2 copë. Grup moshat e evidentuara janë kryesisht të seksit mashkull dhe variojnë nga mosha 16 deri në 45 vjeç, thuhet në dokumentin e ministrisë. Nga analizimi i situatës, armët e zjarrit në territorin e Shqipërisë futen nga Maqedonia, Kosova dhe Malizi. Në këtë pjesë të kufirit trafikohen armë zjarri të prodhuara në vendet e Europës, pistoleta, si edhe armë zjarri lëndë plasëse që vijnë nga territori i Malit të Zi, kurse nga territori i Kosovës dhe Maqedonisë trafikohen kryesisht pistoletat e konvertuara. Ndërsa nëpërmjet kufirit Shqipëri-Greqi dhe Shqipëri-Itali trafikohen pistoleta dhe automatik që janë rrëmbyer nga depot ushtarake në vitin 1997 në Shqipëri. Dokumenti nënvizon se nga analiza që ju është bërë veprave penale të kësaj kategorie, vjet re një rënje vit pas viti. Në vitin 1997 u grabitën 893 milion municione, 16 milion eksploziv dhe rreth 550.000 armë. Sipas një llogaritje rezulton të jenë dorëzuar mesatarisht çdo ditë në shkallë vendi 13 armë zjarri të ndryshme. Por situata tregon se akoma në duart e qytetarëve ndodhen një numër i konsiderueshëm armësh zjarri dhe municionesh luftarake pa leje, thuhet në strategji. Një aksident rrugor është shënuar këtë të hënë në fshatin Babic të Vlorës, për pasojë ka mbetur e plagosur efektive para burgimit Elmira Binaj. Drejtuesi i mjetit Benz me shpejtësi tej normave të lejuara dhe në sens të kundërt ka përplasur mjetin Toyota që drejtoi nga efektivja e policisë të paraburgimit, duke i shkaktuar asaj plag në këmbë, krahëror dhe shpatull. Mjekët në spitalin e Vlorës bëjnë me dije se efektivja është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa policia
nuk ka dhënë asnjë informacion për ngjarjen. Përfshihet nga flakët një banesë në lagje numër 1 të qytetit të Durrësit, zjarri ka rënë në katin e 4 të një pallati duke rrezikuar jetën e 80 vjeçares Fiqerete Cani. Me njërë kanë ndërhyrë shërbime zjarfiks të cilët evakuan nga banesa 80 vjeçaren, e cila u dërgua në spitalin e Durrësit me dëmtime të lehta. Forcat zjarfikse neutralizuan flakët e zjarrit. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e shkakut të rënjes së tij. Zhgënjimi nga premtimet e pambajtura për shtrimin e rrugës kanë nxjerrë në protestë banorët e fshatit Kapshtic të Korçës. Banorët thonë se TAP ju premtoi shtrimin e rrugës një vit më parë, por ende nuk ka bërë asgjë. Ata kërkojnë që shteti të ndërhyjë, në të kundërt do të përshkallëzojnë protestat. 2 kilometër rrugë që lidh banorët e fshatit Kapshtic me rrugën kryesore drejt Korçës vijon të jetë amortizuar prej vitesh. Banorët thonë se kompania TAP, e cila prej 3 vitesh kryen punim me përrjetin e gasjellësit në këto zona, ju premtoi shtrimin e saj, por ende nuk ka bërë asgjë. Këtë të hënë, banorët kanë dalë në protestë duke bllokuar rrugën, si dhe mjetet e punës së kompanisë TAP. Ne protestojmë për të rregulluar rrugën e fshatit, se rruga e fshatit tonë është bërë cop fare. Kur ardhi TAP në fillim na mblodhi në fshat, e na tha do ta bëjmë që kur ta shikojnë në fshat në tuaj televizion nga mentyve. E po ne thamë shqyrë për di, u hap në rreth e qetë me këta. Këtë e prish në fare. Çfarë do bëjmë tashine? Në fillim filluan nga Vishocica, ata i ndaluan. E prishin atë, e rregulluan. Ullte nga ne dhe mos fol sot, mos fol nesër. Edhe është bërë cop. Hyri TAP-i tashi e shkatruan fare rrugën. Tashi ne duam që të shtrohet prap rruga jonë. Që na i prishi. Banorët thonë se në rast se nuk do të merren masa, do të përshkallëzojnë protestën duke bllokuar rrugën nacionale Korçë-Kapshtic. Në rast se nuk ka zgjidhje do bëjmë çdo ditë, do bllokojmë rrugën nacionale. Nëse nuk bëhet asgjë, do ta zëjmë prap nëse këtë rrugë. Por nuk bëhet prap, do ta zëjmë autostradën mëse. Me 20 prill të një viti më parë, gasjellësi Transadriatik nisi punimet për rehabilitimin e plotë të rrugës që lidh qytetin e Bilishtit me fshatrat Vishocic dhe që të shpihet deri te stacioni i matjeve të TAP. Por një vit më pas, rruga e cila do të përdorej nga banorët e fshatrave Kapshtic, Vishocic, Dobraj, Kuril, Tresnik, Miras dhe Bracaj, ende nuk ka përfunduar. Për shkak të mungesës së informacionit për qytetarët dhe mos organizimit të strukturave vendore në vitin 2019 në zyrën e regjistrimit të pasurive në Gjirokastër nuk është paraqitur asnjë aplikim për certifikat pronësie. Deklarata u bë nga drejtori i Gjirokastrës Florian Taçi gjatë analizës së punës atje. Viti 2019 ka nisur pas një certifikat pronësie të miratuar nga zyra e regjistrimit të pasurive në Gjirokastër. Kryeregjistruesi Florian Taçi pohon se mungesa e informacionit për qytetarët dhe mos organizimi i strukturave vendore janë ndër shkaqet kryesore të mos funksionimit të institucionit. Qinësitë përkatëse Bashkia e Gjirokastër Dolpull dhe Libohov kanë pasur kompetencën deri në 31 dhjetor 2018 për sa i përket përpilimit dhe miratimit të AMTP-ve për tokat bujqësore që kanë qenë pjesë e ndërmarrjeve bujqësore. Për shkak të mungesës së informacionit kundrejt qytetarëve, për shkak edhe mos organizimit siç duhet, do thoja, të strukturave të njësive vendore, është për të ardhur keq që në vitin 2018 në zyrën e regjistrimit nuk është paraqitur asnjë AMTP e re. Janë rreth 10.000 hektar tokë bujqësore, pronarët e së cilës duhet të ishin ripajisur me certifikat pronësie. 31 dhjetor i vitit që shkoi ka qenë afati i fundit ligjor që të gjithë fermerët të paraqiteshin pranë bashkive me dokumentat e nevojshme për aplikimin. Rreth 10.000 hektar tokë bujqësore që janë pjesë e qarkut Gjirokastër kanë qenë në administrim të njësive përkatëse, strukturave përkatëse të këtyre bashkive për të ripajisur me AMTP me tokën bujqësore njerëzit të cilët kishin aplikuar. Megjithatë ngelet në fokusin e ligjit të ri për kadastrën, përcaktimi i kritereve të reja në mënyrë se si do përpilohet AMTP-ja e re për tokat bujqësore. Gjatë analizës vjetore të institucionit të zyrës së regjistrimit të pasurive në Gjirokastër, u evidentua si problematika edhe unifikimi i hartës kadastrale apo digitalizimi i arkivës që shkakton vonesa në verifikimin e dokumentacionit nga ana e specialistëve. Viti 2019 pritet të finalizohet me përfundimin e projektit për digitalizimin e arkivës dhe shmangjen e këtyre problematikave. Obeziteti është një prej problematikave që prek çdo moshë në botë, por edhe në Shqipëri. Sipas specialistëve, konsumi i ushqimeve kalorike dhe të pasura në sheqer sjell dëmtimin e enzimave përthithëse të insulinës në trup, duke shkaktuar shtim të madh në peshë.
E njëjta gjë që ka ndodhur edhe me Valerian, pacienten italiane, e cila gjeti zgjidhje të problematikës së saj nëpërmjet ndërhyrjes së bypassit gastrik. Obeziteti është një prej problematikave që prek çdo moshë në botë, por edhe në Shqipëri. Gjithmonë më shumë shohim njerëz mbi peshë e dëgjojmë të angohen, duke kërkuar rrugë për të rrëzuar kilogramet e tepërt. Sipas specialistëve, konsumi ushqimeve kalorike dhe të pasura në sheqer sjell dëmtimin e enzimave përthithëse të insulinës në trup, duke shkaktuar shtim të madh në peshë. Në zonën tonë gastrike ekzistojnë thuajse 2 kg baktere, të cilat sjellin rritjen e tendencës për të ngrënë ushqime kryesisht të ëmbla, të cilat shtojnë peshën tonë. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me Valerian, pacienten italiane, e cila gjeti zgjidhje të problematikës së saj nëpërmjet ndërhyrjes së bypassit gastrik. Molto bene, è andato tutto bene. Sapo kam mbaruar operacionin dhe ndihem shumë mirë. Gjithçka shkoi ashtu siç pritej, por rikuperohem shumë shpejt dhe kjo është shumë pozitive. Zgjoda të vija tek Amerikan dyshim mbi të gjitha për besueshmërinë ndaj mjekut. Stafi është shumë i përgatitur dhe procedurat janë shumë të shpejta dhe efikase, ndryshe nga sa janë në Itali. I pyetur për këtë ndërhyrje, kirurgu i përgjithshëm profesor doktor Antonio Catona, i cili ka kryer të gjithë procedurat, shprehet. Nuk është vetëm operacioni i bypassit gastrik që kryhet, ka dhe operacione të tjera të cilat i vinë në ndihmë pacientëve, të cilët kanë tendencën që të marrin peshë. Duhet thënë se kemi 2 ndarje të bypasseve gastrike, ndërhyrje intensinale dhe ato të absorbimit të ushqimeve. Minibajsi që kemi kryer tek pacientja i përfshin të dyja, ndihmon në dobësim, por gjithashtu dhe për të observuar ushqimin më shpejt dhe ul tendencën për të ngrënë ëmbëlsira dhe ushqime të dëmshme për organizmin. Prandaj sugjerohet që të bëhet kjo ndërhyrje të dyja pjesëve, pasi ndikon në psikologjinë e pacientit dhe bën që pacienti të jetë më i qetë dhe më i shëndetshëm. Rezultati në fund është fantastik, pasi me kalimin e kohës nuk rimerret pesha dhe organizmi funksionon më së miri. Ushqihuni shëndetshëm dhe tregoni kujdes me kalorit, e gjithashtu kujdesuni të kryeni analizat e duhura në kohë.